gjatë gjithë 90 minuta kishte përkraje nga tifozëria e Shkupit, nga tifozëria e Shkëndijës. Ndeshja patjetër ne ishim favorit dhe sigurisht arritëm të marrim një fitore shumë të rëndësishme, një skuadër shumë fort, shumë të organizuar, këtë e tregoj edhe sot në nivelin e lojës. Megjithatë ne kishim jemi realist, ishim më superior edhe në pjesën e parë, kishim shumë shanse, por e zgjidhëm në pjesën e dytë. E rëndësishme është që fitoria në këtë moment është shumë e rëndësishme. Është një atmosferë e mirë. Unë dua të t'i falenderoj për mikpritjen që na ka bërë Shkupi. Po kjo është futbolli dhe ne sonte vetëm këtu për të marrë 3 pika. Edhe një herë dua të falenderoj publikun që ka qenë fort dhe i dëshiroj Shkupit një të ardhmë më të mirë.